Parlamenti i Kosovës pritet që sërish javën e ardhshme ta hedhë në debat ligjin mbi amnistinë, i cili u miratua dje nga qeveria e Kosovës me ndryshime që pasuan debatin e së enjtes në Parlament. Ligji mbi amnistinë që është detyrim i dal nga marrëveshja për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, u përshkua me debate të rrepta në punimet e Parlamentit të Kosovës, ndërsa nuk arriti të fitojë 2/3 e votave të domosdoshme për kalimin e tij. Amnistia synon të krijojë kushte për integrimin e pjesëtarëve të strukturave serbe në veri, por veprimi i tij u zgjerua në disa 10 vepra penale duke nxitur shqetësimin e një pjese të forcave politike dhe organizatave jo qeveritare. Ekspertët e çështjeve ligjore shprehin sërish shqetësimet e tyre me ligjin mbi amnistinë i miratuar me ndryshime nga qeveria e Kosovës. Betim Musliu nga Instituti i Kosovës për Drejtësi thotë se edhe me këtë ligj do të shkelen të drejtat themelore të qytetarëve për shfrytëzimin e mjeteve ligjore. Shqetësimet të ky ligj tash të neni 5 janë të fakti që përfshirja këtyre krimeve ekonomike në amnesti prap do të ndikoj pra që dikujt nga qytetarët e këti vendit, asoj pjesë jugore dhe veriore, ti shkilet e drejta themelore pra për shfrytëzimin e mjetit efektiv ligjor. Nëse dikush është dëmtu, pa tjetër se duhet ta ketë drejtën pra që të ankohet dhe ta realizoj dëmin që ju ka shkaktu. Në këtë rast, nëse kalon kështu, do t'ju muhohet kjo e drejtë. Pra nuk duhet që të falen, që të amnestohen edhe vepra tjera që ndërlidhen me krimet tjera, përveç se me krimet që ndërlidhen pra për qëllime politike që janë kryer nga qytetarët e asaj pjese. Ndërsa Fisnik Korenica nga grupi për studime juridike dhe politike thot se ligji mbi amnistinë duhet të vlej vetëm për veprat politike që kanë të bëjnë me veriun e Kosovës dhe jo edhe për veprat ekonomike për tërë territorin e Kosovës. Nëse neni 5 mbetet në këtë verzion siç është sot, që të falen vepra penale të fushës së ekonomisë, siç është evazioni fiskal, siç është keshpërdorimi i autorizimeve në ekonomi, siç është vepra penale e falsifikimit dokumenteve, dhe kjo amnistit përfshi tërë territorin e Kosovës, kjo përbën shkelje themelore të një detyrimi që ka vendin për të luftuar krimin ekonomik dhe të një përcaktimi që ne kemi marrë për ballë bashkimit evropian për të luftuar kriminalitetin ekonomik si një nga bazat kryesore mbi të cilat zhvillohen dukurit negative dhe janë zhvilluar dukurit negative në këtë vend në këto vite të fundit. Ekspertët e çështjeve ligjore thonë se mënyra e propozimit të amnistisë nga qeveria e Kosovës ka dëshmuar se nuk ka pasur të bëjë me interesa shtetërore, por ato individuale. Ata shpresojnë në refuzimin e sërishëm të këtij ligji nga deputetët e Parlamentit të Kosovës. Nëse ato përkrojnë të projekt ligj, duhet ta dinë që po e mshojnë shkelm një detyrimi që kanë ndaj qytetarëve të Kosovës dhe që është detyrimi për ta bërë qeverinë e përgjithshme dhe pse jo dhe mazhorancën parlament përgjithshme për të luftuar krimin ekonomik si një ndër detyrimet themelore që kemi ne përballë procesit të integrimit evropian. Fakti se si është propozu kjo amnesti, ka dëshmu pra një politik e cila mra pasoj nuk ka pas interesa shtetërore, por ka pas interesa individuale. Dhe nëse veprohet kështu, dhe në vazhdimësi deputetët do ta kenë këtë qëndrim siç e kanë pasur në seancën e kalune, unë besoj se vetdia atyre tashmë është ngritur për këtë çështje dhe nuk do të kalojë pra ligji siç është hartuar pra nga qeveria e Republikës së Kosovës, duke i përfshirë edhe këto krimet ekonomike në kuadër të krimeve politike pra cilat janë kryer nga qytetarët e asaj pjese. Ligji mbi amnistinë është përkrahur ndërkaq nga zyrtarët e lartë ndërkombëtar, të cilët e kanë cilësuar atë si një veprim me peshë të veçantë në procesin e zbatimit të marrëveshjes me Serbinë. Ligji për amnistinë u hodh në debat pak ditë pas ratifikimit të marrëveshjes ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, që u siguron serbëve në komunat veriore një shkallë të lartë autonomisë në disa fusha për fshir policinë dhe drejtësinë. Për zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.